Donim të shim tani dy fjalë për për humbjen e Gerti Bogdanit dhe ule pak bazën, lutem. Të gjithë jemi shokuar nga nga sigurisht që unë e njeha Gerdin e takoj herë pas here, se qëllonim që nuk e di sepse, po na binte rruga bashkë, e kam parë me fëmijët, e kam parë me Edlirën, e kam parë në televizor, e kam patur të ftuar e, të gjitha këto. Edhe kur e lexova lajmin dje, kur mbriti siç ju kam mbritur shumë prej jush në ato grupet e WhatsApp-it e këto gjërat e tjera. Në fillim mendova ka ndodhur ndonjë budallik, e ke parasysh ndonjë gjë nga këto kështu. Pastaj lexova dy herë, pastaj mendova është fake news. Me thënë drejtën, mendova që është fake, do jetë një nga këto gjërat që njerëzit bëjnë kështu për të tallur ose për të për klikime ose nuk e di po. Se s'ka mundësi, domethënë, edhe edhe sigurisht na vjen shumë keq për atë që ka ndodhur. Ishte shumë i ri që Gerd Bogdanit largoi. Edhe ishte një djalë i mirë. Edhe fëmijët edhe Edlira do ta kenë më të vështirë sigurisht, edhe familja e tij, prindrit, ata që lë afër, ata që kishte afër, ata rrethin e parë që ai lë pas, po edhe shumë miqë shok që Gerti i kishte. Edhe ata që nuk ishin shok të tij të ngushtë, sikundër unë nuk isha një shoku i tij ngushtë. E ndjenim atë njeriu që kishte norma ai. Nuk ishte kështu nga këta, domethënë të gatshmit të thonë çdo gjë, të bëjnë çdo gjë që të kapin në një post politik apo ku diun se çfarë. Atë i pëlqente politika sepse besonte se mund të ndryshonte gjëra, mund t'i bënte më mirë, edhe nuk kishte atë urinë, atë zellin për të ngrënë gjëra. Më kuptoni? Edhe ishte një njeri i drejtë dhe një imazh i pastër, madje në një intervistë ai pikërisht këtë përmendte që bashkë me bashkëshorten tim Elirën zgjodhëm që të qëndronim në Shqipëri vetëm për fëmijët. Pra nuk ikëm për hatër të fëmijëve, por për fëmijët, sepse mendojmë që Shqipëria mund të bëhet. Dhe është një trishtim shumë i madh që njerëz largohen në një moshë fare të re, edhe lëm pas dhimbje për familjen e tyre. Ngushëllime. Kështu që ishte një befasi e hidhur edhe e papritur, jo vetëm për familjen, miqt edhe shokët, po për gjithë neve. Për gjithë edhe për ata që ndoshta nuk e kanë njohur personalisht. Ndoshta unë jam nga ata njerëzit, përfaqësoj ata që nuk e kanë njohur personalisht, po. Po, një së largu, po them. Së largti sigurisht që po, si personazh publik për punën që bënte. Mjafton, është nga ata njerëzit që kanë përshtypjen që mjafton ti shohësh një foto dhe mund të kuptosh ndoshta gjëra shumë pozitive tek fytyra e tij, po është ajo që tha Ada. Dhimbja në fakt i mbetet njerëzve që familjes edhe ata që jetojnë prap. Kam përshtypjen që ti me dhimbjen mësohesh, nuk është se ti e harron atë gjë që ka ndodhur. Uroj që ta ken të lehtë. Edhe se di, unë jam nga ata njerëz që mendoj dhe shpresoj që kur largojnë njerëz në një moshë të re apo që janë kaq të mirë edhe që i kanë plotësuar kaq mirë me shumë dashuri njerëzit dhe familjarët e tyre, mendoj që ata vazhdojnë dhe bëjnë këtë gjë, ndoshta në një formë tjetër, në një mënyrë tjetër nga aty ku janë, kështu që ka një gjë që mund t'i mbrojë. Do të mungoj, jo vetëm familjes, do të mungojnë të gjithëve. Cili artist, aktor apo personazh publik është më i dashuri për ju ose e dashur për ju? Lexojmë disa komente. Shkruani në 0694428873 dhe lexojmë disa komente. Genci thotë të huaj Guns N' Roses dhe Metallica, ndërsa shqiptar filmat e kinostudios Shqipëria e Re dhe gjithë plejada e aktorëve të mrekullueshëm shqiptar. Kush ishte ky? Ky ishte Genci. Genci, po ne tham një Genci Capo. Domethënë, shiko Genc, me shumë dashuri. Më falë, disa. E vështirësia e pyetjes është që të zgjedhësh një se të gjithë plejada është e ka të pamundur. Plejada Guns dhe i dashkë edhe me grupe Genc, me Metallica, të gjithë bashkë me James e me Kirk e me. Okej, okay, në rregull. Bardha është më korrekte, thot Alban Skënderaj dhe Eva Alikaj. Shumë mirë, një mashkull, një femër. Një faqe tjetër komenton, ajo dihet Kozma Dushi, babuçi në Tllapa. Sigurisht që dihet. Unë këtë përpërisja, ja u zbulua, pra. Përgjigja e saktë është Kozma Dushi. E Klidi thot, profesor doktor Al Pacino. Tomori thot, Florian Binaj. Ka edhe shumë komente të tjera, por kryesisht janë emra shqiptar. Për shembull, Gazmendi përmend Reshat Arbana, Timo Floko, Suleman Pitarka, Violeta Manushi, Sander Prosi e të tjerë. E po tani. Po. Kryesisht emra lidhen me aktorët, pra aktorët. Shumë mirë, nga që është fjala aktor atje, artist aktor, po mund të jetë këngëtar, mund të jetë publik, po mund të jetë dikush tjetër, thjesht një jetë. Këtë doni juve? Keni ju një personazh qoftë shqiptar apo i huaj që shumë e doni? Ose që ju duket që nuk ka njerëj që ta urrej, apo diun se çfarë, domethënë, janë ca që janë ka një aureol tjetër nga të tjerë. Personalisht un kam shumë qejf Oprah Winfrey, besoj kam thënë. Po.
Edhe tani edhe shumë e pasur gjithashtu. Po, kështu që kemi një citat nga Oprah Winfrey më vonë sot. Po, me thënë të drejtën un kam shumë vite që ja shoh edhe intervistat e saj të mëparshme me personazhe të fushave të ndryshme, me njerëz që kanë kaluar lloj-lloj sojesh në jetën e tyre dhe më pëlqen shumë çesa e saj. Oprah Winfrey, po ty më na. Një sugjerim të vogël, mund t'ju jap meqenëse ishte ta Oprah? Patjetër. Ajo ka në Instagram një faqe që është Oprah Book Club. Edhe nxjerr gjatë gjithë kohës libra që janë shumë interesante, kështu që mund ta bëni follow. Klubi i librave të Oprah. Është pjesë e klubit të librave të Oprah, nëse Oprah të zgjedh, libri yt fluturon nga raftet e librave të Oprah. Është marketing i mirë. Unë do thoja Blake Lively, nuk e di pse, ka kohë që më pëlqen, është aktore e mirë, e suksesshme, ka një familje shumë të bukur, ka një partner të suksesshëm, një aktor fantastik. Sigurisht me humor të dy. Edhe ky është një tipar që pëlqen të gocat. Është ai harrova. Okej, okej. E ngatrojmë Ryan Gosling gjithmonë. Ato do të thonë. Skajë. Reynolds, si ka Ryan Reynolds, model ajo, shkëta se ka shumë rë brenda. Po që mua pëlqen Blake-u, mos e shumti, edhe në botën e Hollywoodit ku jemi mësuar me ekstreme, është një njerëz shumë modest, i thjesht, një vajzë me stil, edhe më pëlqen. Shumë nice. Pra ka vetë ato cilësit që po thoni se e përveshin ato. Tani nga të huaj, shqiptar mund veçoja disa, po duhet vetëm një, kështu që s'po them asnjë për momentin. Po. Ha more thoj dy. Dale se siç jam menduar, siç jam menduar. Duhet përmendje një aktorin Robin Williams. Të ndjerin Robin Williams që ishte një aktor. Ne ka bërë fëmirin më të bukur. Në jashtëzakonshëm, do të thosh. Dashuria e madhe për të. Dhe më ka pëlqyer si njeri, më ka pëlqyer si komedian, më ka pëlqyer si aktor në çdo aspekt. Filmat e tij janë të mrekullueshëm. Vjen shumë keq se ai kishte një luftë të brendshme me depresionin, diçka që e fshihte me një buzëqeshje maskuese, po themi, po së brëndshmi vuante, ishte një gjë që unë lasi dia fare, po një botë mrekullueshme e Robin Williams dhe gjithë ato gjërat që ai krijoi. Ai qeshte, po kur ja shikon syt në foto, e kupton që ka një. Ti e kupton që je ke atë vëzhgim, unë skuptoja gjë, më thën drejtën, është, jo, kam patur. Okay, sigur kishte një trishtim. Po, kishte një trishtim, se kam atë shqis, nuk mund të bëj sipër. Ai pash. Ka një gjë që nuk shkon me të. Më pëlqen shumë. Si njeri edhe si artist, shumë i madh Robin Williams, më ka marrë malli për atë. Kështu që duam të dëgjojmë nga juve. 069-442-873 069-442-873 Mua kur më mërë mali për Robin Williams e ditë shbëj jo. Risho Mrs. Doubtfire okay. Po dhe Jumanjin Jumanj. Po Mrs. Doubtfire sepse është komedi edhe Jumanj, po, e përmëndëm atë filmin What Dreams May Come The Bicentennial Man është njeriu dy shekullor. Dhe më thënë, filmat e ti janë pa fund, edhe personajit ose Patch Adams, për shumë kush ai doktori i fëmijëve të smurë me smundjet. E kësia që a i bëndë lumë të rrënë, shumë i bërë. Nëjse,